I pari që hy në salën e gjykimit është Murat Jashari, i dyshuari kryesor për tentim vrasjen e Azem Vllasit. E për përgatitjen e atentateve ndaj këtij të fundit dhe krerëve tjerë shtetror, veç këtij janë të akuzuar edhe 9 persona të tjerë, ndër të cilët edhe profesori Sadri Ramabaja. Kjo morë në pyetje gjerësisht për këtë rast dhe organizatën Syri i Popullit nën ombrellën e së cilës dyshohet se u kryen këto veprimtari. E pyetjet në seancën gjyqësore të së mërkurës i bën avokati i tij Ramiz Krasniqi. Por Ramabaja hodhi poshtë akuzat që ai mund të ketë qenë pjesë e kësaj organizate. Kur nuk kam pas as ndorë dokumentet kësaj organizate dhe për herë të parë emrin e saj kam dëgjuar prej media. Ky thot se vetëm 2 orë pas plagosjes së Vllasit më 13 mars të 2017-s kishte dëgjuar emrin e Syrit të Popullit, organizatë të cilën e përmblodhi me pak fjalë. Është fiktive, e pa qenë. Unë mendoj se është fiktive, e pa qenë. Dhe e stisur. Profesori universitar nuk e hedh poshtë mundësinë se kjo organizatë është krijuar nga Shiko, siç kishte dëgjuar nga miku i tij Shpëtim Goleni e qenieci si Dilaver Goxhaj. Krejt këto dyshime ndaj Ramabajës kishin lindur pasi ai ka redaktuar librin Lufta e pambaruar të Murat Jasharit dhe këtë e kishte bërë nën emrin e Besnik Berishës, emër të rrejshëm që e kishte përdorur gjatë jetës së tij ilegale në vitet e 90-ta. E me këtë emër, Syri i Popullit e kishte caktuar si përgjegjës politik të saj, për çka ky mohon të ishte në DNI, por e dim pse organet e drejtësisë e lidhën me këtë proces. Konsiderohem si njëri prej 2 apo 3 vetave me informacionin më të madh për jetën ilegale në Kosovë. Ndërkaq vetë Azem Vllasin, i cili erdhi në seancë diku ka gjysmë e saj, nuk e konsideron viktimën e vetme në këtë rast. Ai është provuar të likuidohet edhe fizikisht, ndërkaq unë jam privuar nga jeta akademike, politike e publike. Besoj shumë që ndërkohë Azem Vllasi do të reflektoj ndryshe. Por veç Vllasit thuhet se Syri i Popullit kishte cak edhe disa figura tjera përfshirë presidentin e vendit dhe krye parlamentarin. Emrat e të cilëve u përmendën edhe këtu gjatë një përplasje midis avokatit e prokurorit. Prokurori nuk është mirë me si e mbrojtës, as i hashim thosis, as i ka të vecilit. Edhe prokurori nuk i tregon të kush hashim thosis që ti i kesur mu. Nëse i tregon i thonë që Ramizi ka se të mu mos më hapollo, bra. Isma, ishe e jotja. Une profesor shtetin, jam prokurori shtetit dhe insinuata, ofendime, as për përfaqësues të institucione, por edhe për pjesëmarrës dhe për qytetarë tjerë nuk lejojnë prezencën time të shpërfaqet. Ndërkohë gjyqtarja Naime Krasniqi dhe prokurori special Syl Hoxha do ta marrin në pyetje Ramabajën të hënën e ardhshme. E derisa seanca po mbahej, të akuzuarit e tjerë qëndruan së bashku në byfen e gjykatës. Ndërsa Ramabaja, që tash e 2 vjet gjendet në paraburgim, u lejua të çmallet me familjarët.